Flamurtari në basketbol për femra është kampioni i Shqipërisë. Ekipi vlonjat ka mposhtur edhe në ndeshjen e tretë finale Tiranën, duke u kurorzuar kështu me titullin kampion për sezonin 2024-2025. Ky është titulli 26 në histori për ekipin e Flamurtarit, që këtë sezon pas Ligës Unike dhe Superkupës merr edhe trofeun e tretë, pikërisht objektivin kryesor që kishte për këtë sezon, që ishte titulli kampion. Mbi të gjitha duke treguar edhe në kampionat një paraqitje si skuadra më e mirë e sezonit. Ekipi vlonjat ka fituar në ndeshjen e tretë finale 63-53 përballë Tiranës, në një ndeshje të cilën e kanë dominuar nga fillimi deri në fund, ndërsa edhe me mbështetjen e publikut vlonjat kanë marrë fitoren që duhej për të kurorzuar me titullin kampion. Ndeshja ka nisur mjaft mirë për ekipin e Flamurtarit në basketbol për femra, që ka arritur të krijojë një avantazh të konsiderueshëm që në periudhën e parë të takimit, ndërsa ka vijur me këtë ritëm edhe në periudhën e dytë, duke mbyllur me rreth 18 pikë diferencë pjesën e parë të ndeshjes finale mes Tiranës dhe Flamurtarit. Në dy periodat e fundit ekipi vlonjat ka dominuar më tepër rezultatin, ndërsa në fund shifrat kanë regjistruar rezultatin 63-53 për Flamurtarin, një fitore e cila ishte e treta në ndeshjet finale, duke kurorzuar kështu ekipin vlonjat me titullin kampion. Dhe natyrisht më pas ka edhe fest, ndërsa kupa e kampionatit ishte dorëzuar kapitenes së Flamurtarit Tea Memushi nga presidenti Federatës Shqiptare të Basketbollit Avni Ponari. Lojtarja më e mirë e kampionatit është vlerësuar basketbollistja e Flamurtarit Desire Ramos, ndërsa ka patur edhe ndarjen e medaljeve për ekipin e vendit të dytë të Tiranës, por edhe medalje të arta për ekipin e Flamurtarit. Ekipi i Flamurtarit ka arritur kështu të marrë edhe trofeun e tretë për këtë sezon në basketbol për femra, duke cilësuar një nga sezonat ndoshta më të mira të ekipit vlonjat. Flamurtari ka fituar fillimisht Superkupën, duke mundur pikërisht në finale ekipin e Tiranës. Më pas ka arritur të fitojë edhe Ligën Unike në basketbol për femra, ndërsa më pas ka fituar tashmë edhe titullin kampion, objektivin kryesor që kishte ekipi vlonjat për këtë sezon në basketbollin për femra. Në ndeshjen e tretë finale, Flamurtari ka fituar në Vlorë 63-53 përballë Tiranës, duke u kurorzuar kështu me titullin e 26 në histori.